Imja është fake po Gjermanie, e kam marrë në Gjermani kur isha në Hamburg. E çfarë markë është ai lepurushi? Lepurushi është i mërzit thotë, absolute madness. Është mërzit lepurushi. A janë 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 Unë e janë kam majt se o vlla, janë rroba me kuptim. Ë? Janë rroba me kuptim. Janë rroba me kuptim. Ime vlla, unë e kam rujt këtë si sytë e ballit, edhe e vesh kur futem live. Po sa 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 kurioz moro ishte ai që për bluzën time ta mori vesh. S'po marr vesh. Jo, pra, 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 komentuesit i këtë punë kanë bërë, nga që pa lepurushin, do me Edhe thënë, këto të mirë, ata thonë, po tallet ky, po tallet ky, po këtë punë kanë dhe këta, apo do. jo, për zotë mos janë intriganta, se jam me Jo, e di, i njoh, lepurushin me i njoh, burgun. i njoh, i njoh. Pa ka lidhje vlla se njerëzit e në gjë se unë kam punu edhe me psikologji, njerëzit pse pse është në burgaxhi edhe ka edhe një shpirt ai njeri pse në burgaxhi. Pse lepurushi është gjë e ëmbël, ndoshta nuk ka lidhje me E o vlla, këta e dinë burgaxhinë se diçka si vret e pret e there, nuk e dën lepurushin e këto gjanat e ëmbla, e din. Jo, jo, i di, i di, i di, si jo. Po s'ka lidhje mo, po se rob zotit janë edhe burgaxhit. I di është shumë mirë se na ka lodh jeta re vlla me i ditë. Shumë pra paske vujt në jetë o vlla? Si? Shumë paske vujt në jetë, dy vjet burg ti. Për zotin, 3 vjet burg i kam Edhe po me 3 vjet telefon. S'janë shumë vujtje. Edhe me jo. telefon burg, ha vlla. E, nuk i llogaris për shumë vujtje ato, ja. Unë i llogaris mësim 3 vite për jetën tim leksion jam. Ushtria duhet bo Aron. E ke bo ushtrinë ti Aron? Se je dhe mosh pak kështu. Mosha? Zoti duhet duhet me e bo Aron se je më ndryshe. Po të të jap një këshillë Ja, se je për më i zotin, madh, ndoshta nuk ty në punë këshilla im. Ja, shumë. Se s'ty në punë këshilla im, po. Po, e, nuk e kam ba, jo, nuk e kam ba ushtrinë me të thënë drejtën. Po, jo, po të bësh burgun, me karakter kjo po, punë. Njësoj si të Është edhe bësh, me po të karakter. bësh, Unë po të bësh unë i kam burgun, fobi jo o për vlla, shembull. do të them drejtën, e, ndoshta është edhe me njerëz kjo punë. I kam fobi armë, domethënë tremem nga armë. Vetvetiu kur ta shoh armën, a më kupton, më kap fobi. Po po se e di se dëgjova e ditë njërin një herë apo ë, po të shifte ty, i fakt isha gjithë me të dhe po të shifte ky ty në live edhe thotë i thoshte ti kam po 13 13 vjet burg e këte aneje. Po ja rrajë do vlla, o, rrajën e kam profesion. Jo, po unë nga që s'me, se se kam profesion rrenën, edhe është tall në vetë tani, e kupton? Është tall në vetë o Aron, se unë nuk e, Po jo se kam profesion. Po vlla, unë, u, ka njerëz që besojnë rrenat e mia, unë tallem më bu, sa të më thonë e burgaxhi, po jam burgaxhi. A nuk Po, e je di. burgaxhi? Jo, nuk jam burgaxhi. Ç'a duan o vlla? Po e di më vlla se ti përderisa nuk ja u ke tregu aty, nëse ju kam tregu unë për shembull që kam qenë ke burgu, rrija në live me to, ju tregoja këtu ka nga, a kupton me, domethënë tregoja ça bëhet, E kam unë me burg, ça s'bohet, Jo, e kam me nga burg. rosje, Burgu duzi. është burgu është për kriminal, o vlla. Edhe jo, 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 13 vjet burg e bërë, ë? Kush më? Ah, rap shpije. Po imagjino, e, a, a, tani jam beson që s'njoh. Që jo A s'njoh, po shikon o vlla, bu më mësu mu, më mësu mu te Kam pa, burgu. kam pa, nuk diskutohet, nuk të themi O vlla, më mësu mu te burgu në çajre. Çfarë të thonë është? I rëndë është, i rëndë. O vlla, aty më kanë thonë se s'lan me dalë me bë xhiro, vlla, s'lan me shku në diskotekë, s'lan me shku në night. Jo, jo, s'le. S'lan me shku në hotel, vlla, s'lan me dalë hiç, ç'është një njeri vlla, unë ja e interesant. Nuk të lënë Aron, jo, e vërtet është. Ajo ajo që të kanë thënë, domethënë. Po Na thuaj ndonjë gjë që s'të kanë thënë pak në se e morëm vesh ato që të kanë thënë. Ja, kam bezi burg. Ato që i ke pa, vlla, ku diu që i kalu, se e morëm vesh ato të thonë me të bëmet. Ja, ma shako le ça rraj këtu në TikTok, po burgun unë e kam fobi. Para me dhe kur kam desh me më shku ushtar, unë me psikolog kam dal, nuk e kam bërë ushtrinë se Sa i mua, vlla. Ti, Nuk ka- ti, ti, ti s'ka nevojë. Po, mirë, mirë tani që të bëj muhabet, që të bëj muhabet pastër, se unë kam qejf të bëj muhabet pastër, pavarësisht se këtu janë muhabetet e, e, e me pislik mrena. Do të pastër apo me pislik pak mrena. Edhe tani për pjesën tate unë nuk tash, nuk kam ndjek, jo pak, shumë pak, Aroni live me si të gjithë, besoj, e kupton? Si shumica, se një pakicë mund njohi si Aron, kush je, kush je, si je, si s'je. Tani, unë kam mendimin ke pjesa piranjave, kur pash atë pjesën e piranjave, thash, a tani ti e paske kam bërë për pagu famë? shumë lek, o vlla, me dal E në kuptoj, televizor. e kuptoj, e kuptoj, e kuptoj. Po, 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 kam, kam i shok ato që punon në televizor të këta dhe kam pagu lek për me dal në televizor. Për famë, o vlla, për famë. Po, po, e marr vesh. Marr vesh se të gjithë për famë bëjnë. Nuk e bë kush edhe unë prandaj hyra hyra në burg për famë. Tash bëj pak famë nga burgu. A thu ke në burg për famë? Po, Thash, unë s'e kam fobi burgun, o vlla, si puna jote, unë e kam qef, unë shkoj atje, thash, shkoj tani, thash, po menoja, thash, shkoj në burg, thash, o vlla, fus ti fus live, thash, E, o vlla, a tremen njerëzit ta bëj shoh, kam pa shaka. Jo, Për zotin e madh, kam pa shaka, ke bo dy vjet vjet tash aty unë, edhe të plasi audienca. O Gjimi, më fal se po ta shto në në jetën personale, po nga që ke bo dy vjet burg, vlla, a tremen njerëzit rrugës kur të shohin. Ata hapin rrugën. Ore, për zotin, për zotin, ka fillu tremen. E kam sinqerisht për zotin ato në ujë largo se ky është kriminel. E di kush tremet, e di kush tremet. Ha. Jo, a ti ke me, më fal se se s'isha këtu domethënë. Ti ke mejen për po shifra një mesazh. Ti ke mejen a tremen në burg apo tremen? Ja, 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 ja në burg, se në burg ton hundlesha janë besoj. Po po jo, them kur. Jo, e gabim. Për zotin e gabim, se janë gjithë hundlesha. Ishin gjithë hundlesha, ishin vrarë. Ça thua? Po ishin sa ka thua? Po më fal, po kështu në jetë lirë, vlla, tani për shembull del ti në rrugë thonë aton ky ky krimineli rë, pa po rrugën. Po nuk më njeh kush, më prandaj rri këtej në Zvicër që mos më njofi kush, s'dal atje në Durrës kur dila në Durrës unë, që dila në Durrës xhiro, se unë rrija 24/7 kur jam në Shqipëri në lëvizje, se nuk punoj. E kupton? Jam pa punë. Edhe kur puna ime mund dali mu rrugës, duke ec në një punë. Edhe e kupton çfarë punë mund dali rrugës. Besoj. Aron se je Po mirë, më mirë, zanat e dim se na jetojmë në këtë botë jetojmë. Edhe tani unë përderisa Dhe të tremshin njerëzit, a? S'e kuptova. Të tremshin njerëzit, të hapshin rrugën, po them, në Durrës, se këne janë. Jo, në Durrës nuk më tremet kush, se nuk ma e mund problem trem kush, po më respektojnë. Po, po mas burgut, apo s'ke qenë mas e ke dalë Po më respektojnë para burgut dhe mas burgut, se mas burgut kam net bëja live pastaj unë, që të qifsha Noizin, se e ke dhe patriot. Po të qifsha Noizin o Aron, po them, Më shifshin rrugës, ore kërceshin makinë njerëzit. O Jim Sparrow, o Jim Sparrow. Tani Allah ta bën zoti. Kjo arritje vëlla se po skema po Aroni, po do bëj skema Aroni, si do bëj skema Aroni? Normal do bëj skema që do bëj Aroni vëlla. Po, po në ke bo skema thot ai, ke bën skema. E ka po normal skema, po ç'do të do të të shkojmë burgun për pa më shok. S'ka shans. Unë me të pas drejtë në Allah, e A ka lek ky Noizi, a ka lek ky Noizi? Noizi? Po nuk e njoh, për zotin, se ti e kuptoj unë se nuk e din ndoshta edhe po më pyet mu që ta Jo, më se thojnë, thojnë, po se them edhe unë, edhe për mu thojnë ka lek Aroni, po unë s'kam kokërr lekut. Varet të bo se ç'a thojnë njerëzit se besoj unë. Ashtu është, ashtu është njerëzit me dëgju E di si e di Aron, me dëgju njerëzit Met mas njerëzve. Unë nuk dëgjoj njerëzit. Nuk merrem me njerëz. Po je shumë e bukur kjo të betohem. Nuk ngatrohem. Nuk është shprehja e bukur, është vetëm thash dhe herë. Nuk ka lidhje me shprehjen, është me robin, e kupton me tip. Se ke tipa që futen live, degjenerohen për të pasur 1000 vetë në live. Kurse unë 1000 vetë live i kam pa fol një fjalë pisët. Dakord? Edhe nuk e bëj kët, nuk e them kët se është kjo është arritje. Dakord Aron? Apo e din ti besoj se është arritje. Po pa fol. Ë? Pa fol. Flasim pak drejt, të flasim pak si burrat, për zotin, jo jo për për këta këtu që shohin e se këto s'më interesojnë mua, se i kam pas. Po vlla, i ta qenë të na po. Gjys fjalë Aron. Ta s'kan as makinë. Po makinës s'kam as unë. Nuk e marr, s'kam valla dhe makinë, nuk kam makinë, se jam në Zvicër, s'kam patentë, kam humbur patentën. E tani jam në burg, zbretat makinë se po më kapën pa patentë, më hapin probleme dhe zot shkoj në burg, se kam marrë frikë burgun. Hmm. Kupton? Po ky ka kasino apo? Jo, se s'jam si ju, se ti që ke ti që ke makinë apo. Ke po, makinë. Po makina kush është kjo po? Në gjithë sekond. E vesh. Sa i madh je. Rëp. Po pa do të ti pas ke frikë burgu, nuk qen ke kriminel i egër. Ore dhe thash dhe herë, e kam frikë se ti nuk ti nuk pyete se ça frike ke. A më pyete ti ça frike ke? Jo, se unë kujtova se ti je jashtë për këtë. Po gjore valla ta shpjegoj unë, po ta shpjegoj. Ti më pyet mu. Ta tani para se më pyetësh atë që do ti të të Jo, e kujtova si edhe ti si na, si njerëz normal që s'e kena frikë. Normal jam komplet edhe unë si ti, si gjithë ata që po na ndjekin këtu, si të gjithë, jo si të gjithë, se nuk jam si ca ropshira. E kupton, si ata nuk jam. Po, unë jam, thash dhe herë, kam frikë me hy në burg, se burgu nuk ka pozitivitet kur me, me jetën jashtë, apo jo? Ka pozitivitet me jetën jashtë burgu, ka vetëm negativitet se ndodhin gjëra që ti i dëgjon mrena, që s'ke mundësi të bësh gjë, ka raste. Se në Francë unë kam pas telefon. Për po unë kam pas sa prefta në miku kam njoft një tragjedi, se unë kam pas një jo një shok, po një njoftësi, domethënë nga qyteti ku jetoj, i ra njani në burg, e di ti ça i ndodhi atij në burg o vlla. E tradhtoi dashnori, vlla, iku me tjetrin. Bravo! Bravo, një rast tjetër, e, e bukur ishte kjo. Një tjetër e kisha në sektor, një nga nga po. jo, jo nga Fieri, nga Vlora, nga Vlora. Ça i kishte ndodhur? Kishte o vlla, e po do të fol këtë çunin. Shoku vet vlla, kish çu nusen e vet ke shoku vet. Nuk e di për ça, po për e kupton, për t'i marrë lek borxh, kish shku ndihmë, e kupton se për t'i marrë lek, se kishte një fëmijë të vogël. Edhe tani kur e mori vesh ky, ajo rrinte për ditë me atë shokun e vet. Po ky e çoi vet. Ky e çoi vet, ky e çoi vet. Ky e çoi vet. I tha, i tha se shoku im, a di tha është nusja im, jepi më duhen lek tani. Edhe më kur tregonte historinë, thash edhe këto domethënë janë reale, e kupton që ndodhin. O vlla, ky që po them unë, ra n'burg i shkreti, kishte një romene ky, ishte hajdut, krejt çka vidhte ja jepte kësaj romene, sa din? Po. E mundte me pare, me sene, e mirë po, kur ra n'burg, Iku Romenja me një hajdut tjetër, e la kët. Si e la dhe? E la, vlla, shkoi te hajduti tjetër tash. Romenja? Po. Ti po të le shqiptare dhe ti thu Romene, nuk e marr vesh. Çfarë Romene? Rumenia, Rumenia, Rumenia ti jesh jashtë të lën. Jo ti jesh brenda. Jo, jo. Jo, jo. Se ka mentalitetin këta kështu, europianët. 5 vjet, 4 5 vjet boj kalamo, e se e mërzit me ty thotë, s'do më ty thotë. Tjetër. Që është një një. Ndron, ndron. Ka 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 më tepër do kërkon, ka më shumë tendencë, ka më shumë kërkesë. Njeriu këtë që ka. A ku ndryshon kjo botë valla? Do ndryshon kjo botë? Kjo botë do ndryshojë, Aron. E di kur do ndryshojë? Hmm. Kur të vdesësh ti edhe unë mbase. Më të e pra ishalla ndryshon mas 100 vjet shto. Jo, jo, po deri derisa të vdesësh ti e unë do ketë luftë. E, do ketë luftë, edhe dëgjo pak. E di pse do ketë luftë? Se lufta gati është. Tani veç kur plasi. Edhe O vlla, e Shqipëria momentalisht. O, pacin. O vlla, shumë bukur. Në Shqipëri po jeton momentalisht ajo. Vesh, vishesh bukur o vlla. Kush është ai? Po them, për zot e madh, lukun e ke shumë të mirë. Ore po ti tani, ore ç, ore se mos po bi mrena me mua, ore Aron. Ore, ore, unë kam pas gjë. Kam pas njerëzit e egër. Ti veshjen time, unë s'po të bëj komplimente ty, unë po bëj muhabete. Do më do më vallë qoftë. Jo, jo, po ma bëjnë edhe kështu, domethënë krejt komentuesit. Po leri ore vlla, leri ata, mos u merr me ta tani kur je shumë se e di çfarë ndodh edhe ose më të më saktë gjëra të thua. Dëgjo vetëm pak, o Aron, për zotin se nuk kam nuk kam terezi tani se ma the dy herë. Dëgjo një herë Kalohet, po dy hera dytë nuk kalohet. Edhe hera po, tretë i bie që degjenerohet situata dhe se besoj se jem dakord degjenerohet situata. Jo, unë iku ja po pate, po pate, po pate atë qëllim se unë nuk jam i tipave që të shaj të boj më the tash. Por nuk jam as i tipave që tani tip që shajo kusha? Tani të kalojmë, të kalojmë mirë, të kalojmë bukur. Është të jemi mrena rregullave tani, se ti besoj di disa rregulla, e di dhe me kë bën ashtu si duhet, si do ti të bësh, po dhe aty ku s'bohet, ku ka Nuk bëhet. Tani, po thoja, ti, ma the herë, herën e dytë tani, o Aron, unë, unë, tash, unë nuk jam, tash dhe herë kategoria, ë, flas për veshjet, apo për rrobat. Po flas... Po, po, si bjen sy, o va, bjen sy, ala me të po, jo, veshje. Jo, po, se më bezdis më, e kupton tani, kur ma thot dy herë. A se mirë, po, e të bëha se si ata që kanë blenë benzën e fundit Nuk edhe... kam asnjë lloj gjoje, unë jam njeri aq i thjesht sa nuk e ke idenë, për zotin, o Aron, po të njohësh. Aq i thjesht jam sa s'e ke idenë. Nuk jam fare i, i kompleks, as fare me merrem me intriga, thash dhe herë. Bëj muhabet, bëj muhabet pa. Do të bësh po s'bën intriga vëlla. Kur është tani, thash pra po dëgjoj se or ti a, a më dëgjoni veç atë tash fillim kur tregova pak. Po vëlla ne të ngjaj apo se më lujtë të më të më për të ngjaj edhe aty abu. Lëse tonë fajet i ke ti. Fal o bë. A pse ai ai kush e ka fajt ë? Ky kush e ka këtë fajt, se nuk do më ngacmuar. Jo pse kam pa, kush se, se më tregove po se kisha më një, se se pash. Respekt o kush po. Po pse po? Po pse rri tu, po tu na ngacmuar kush ore? Rri mos më ngacmuar bu. Po ti aty ja ngece fajt tash po, kur të më rrotullosh? Jo. Ka ka të prej burgut ta kriminal më ndjek shep ai ke pa. Ai ke pa filmat me burgaxhi. Ore, s'është punë lekëshe, dhe i herë, se është bo çdo gjë leku e vlla. Nuk është çdo gjë leku o vlla. Për zotin e madh, për shembull, nuk është çdo gjë leku o vlla, se në Europë nuk hyn punë, ma mirë euro me pas. Jo, jo. Frangat janë më të mira se ju ka rrit. Krejt mo, nejse mo po e Jo, jo. Ka rënë euro, ka rënë, ka shku leku më shtrenjtë se euro, jo vlla, nuk e di tani. A i ke, a ecën me me të tashme ti Aron, se Jo, në Australi jetoj vlla, unë jam me dollar australian. Mirë vlla. Po e di çfarë po them unë, franga u ka rrit. Euri ka rënë. Kështu që duhet me kalu nga franga. Me euro. Me të ti, ti, ti edhe Sabi jetoni në Zvicër, tash do të bëhen ato në Zvicerian. O, s'ka vend për të. E, jo më jo, Sabi, Sabi më është i gocë më duket se e kam pa këtu në live. Po po, alla jo thotë Zvicra, s'ka më, ai ato në Zvicër, në Zvicër. Aron, tani të flasim atë që është tamam, Zvicra është Zvicër vëlla, kupton për jetesë, për lek, për çdo gjë. Po ta ke, po ta kesh diçka, e ke vonë në Europë, kudo ku ti jesh, kudo ku ti jesh, për shembull, i ke çon dër, dërgon lek, bën dërgesë, edhe i merr në euro atje në Shqipëri. Kurse këtu çon lek në Zvicër, thotë ai ti tërheqë euro apo lek? Po franga i filli soms. Se pse? Nuk e nxjerr lekun e vet jashtë. Transferta gjithë kohës që bëhen, nuk del leku Zvicrës. Leku Zvicrës del jashtë vetëm nëpërmjet drogës, edhe vjedhjeve edhe gjërave të tilla, grabitjeve. Nuk del ndryshe jashtë. E kupton? Prandaj këta e kanë si e kanë si prandaj e rrisin ka rrit tani ka rrit është rrit franga dhe ka rënë euro. E kupton çfarë bëhet? Ka rënë euro, rrit rrit franga. Në Shqipëri ka shku ku di unë, një pikë, por e ka për t'ia kalu dhe paundi ta avash avash. Po bën si tip tallci, thot po pra shumë i padurueshëm. Or vlla, Po këta, ça e tani, po ti, si le të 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 t'ja duhet me lezu dhe unë të të mirë. Po njerëz, pa merrni vesh sa burgaxhi, po kujdesni filla, mos jap një të lëshoj vetit. Unë të nejti shkreti kam frikë me fol, ça ju duket vetja juve, mos e guxoni më një. Ti pjesë është. A rob çfarë ka gjetë. E mor TikTok. A mor e dira po se patë mbyll me rob shit do të më shku me me avon, ku di unë me i bë atentat me me thon jetën si pirë, kupton? Unë për, unë për zotin një burgaxhi sa ka dalë prej burgut nuk e guci, kam frikë. S'di më rënë. Jo, jo, më jo, jo, më jo, nuk është aty. Po vllai, ka kanë burg o shok, ai të therë. Nuk është më vlla punë frike. Pse ju duhet i bëjmë gjërat me frikë, se për frikë. Po, po pse ka thënë pra? Është punë respekti, kryesore. E ka lënë një shprehje Altin Mejdanin. E njeh Altin Mejdanin? E kam dëgju, po. Po. Ai ka thënë para se me dekë, shkreti tha, baba i respektit tha është frika. Është shprehje që është me vend. Se po s'pate frikë, po po, po s'pate frikë nuk hyn në burg, apo jo? Robi kush punon me drogë, bën një budallik. A, a, po s'e pati me frikë, a shkon punon? Mhm. Po shkon edhe po s'e pat me frikë. E po çfarë ka frika pra? Ai s'e ka me frikë valla, shkon hyn në burg, se nuk ka rajnë. Po sa shkani marr Altini, po është frika këtu, jo më shpjego se tani me që me me the. Shprehje jo, Altini, Altini, ma shpjego të paktën Te lloj shprehje që po. Ka qenë i marr Altini, shok se Altini janë një ndër shkrimtarët më të mëdhenj që ka pasur në Shqipëri. Ai mund të jetë më i miri dhe qoftë më i miri dhe s'ka më asnjë lloj gjoje, asnjë gjë kundër. Jo, fjalët e tij, lëre se të kësaj dite ka vdek tash sa kohë, për shembull mas frika të madhe, frika, frika të madhe. Frika të madhe, se mos jetë frika, vriten gjithë me njëri tjetrin, shkoj e vrasun atë se s'kan frikë. Po man më frika. Po dhe burgu, frika është për ata që s'hynë atje, shkojnë me ato punë, merren me ato punë. A është frikë për ata? Po për atë që nuk merren, domethënë, si i bie, nuk është frikë. Kështu që ka frikë, po frika është e përcaktuar, ka shumë përcaktime frikash. Se tani frika është me vdek, me me vdek, me dal aty me ose me vra veten, është frikë. Se është frikë. Është frikë vëlla, se duhet tani. Edhe po që dëgjojmë thonë mirë që do vras veten. Po do më dënoj dhe ai nalt, se do të çfarë bën ti? Si myt veten, se është hall, është mëkati më i madh në Kur'an, tani me unë jam musliman o ti Aron edhe po. Me këto të dëgjuar nuk jam praktikant, po do më besoj Zot, e kupton? E kuptoj. Dhe do më thënë që frika është, po si frika, nuk bëhet asgjë, e kupton? Ke frikë nga avioni vëlla? Nga avioni vëlla, them drejtën s'kam frikë, kam udhëtuar shumë, edhe ato turbulencat. Unë edhe se është ndjesia, po jo se frikë. Them drejtën, jem tesha, jem nga avion. Nuk e di më, se s'njoh se... Po, sa frikë kam, të në kohën bo një rrije. A e di që ma ndodhi histori me avionin, Aron, ta tregoj histori, se është histori me të vërtet o njerëz, gjoni, gjoni. Për zotin është histori që s'e kam bërë ndonjëherë, s'e kam bërë ndonjëherë llaf këtu në TikTok, biles. Unë në Athinë aty, Arion, korrik, kisha tranzit. Po, Arion, Aron e kam pa je, jehen se kam, are, unë... Aron, Aron apo? Jo Arion, po, po, Aron. Jo, jo Arion, Valmir Bosi po, po, tani mos është shqip, mos është Jo s'ka gjë, po jo s'ka gjë, jo, po thjesht për shembull. Për zotin se nuk ta them fare, Aron s'bën llaf. Jo për zotin, s'është ofendim, edhe Arion, po thjesht e kam Aron. Po s'bën llaf, po dëgjo tani. Ë, ça ndodhi se ja aty nga cmëria ato tut, si ça si ça është ky TikTok, ça dallavere është. Se tani ka po. Tani e ka pa unë, ti kujton se po ta them me, po ta them me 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 tendencë këtë Arion Gjas, me Arion Kastile. Ja ma se sa është tendencë ajo. Po thënë ato aty ndoshta, mos ta vjen ato në dukje. Nëse. Po, nëse si ishte historia e e avionit si u rrëzu në atje në Athinë? E, jo zuna, po duke pi cigare unë nalt tani, ça ndodhi, unë mora avion, s'kishte vlla, unë bon nga Durrësi nisem me atë dy shokë mit, nisem në Athinë. Dakor? Mm. Ndalojmë atje, me një shok nisem për Milano, unë njëri kthehet, se ishte vetëm për rrugën. Se s'kishte, ishte verë, nuk ishte, domethënë bileta të tjera. Edhe mu desh sot për nesër më me, me hik. Normal, e ka marrë avionin nga Durrësi në Athinë për marrë Milano. Tani po Aron, prit tani ta shpjegoj unë se unë kur du ta shpjegoj diçka që ta kuptosh ti. Se po ta shpjegoj, po, okay, po, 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 po ta shpjegova dhe që pyesësh tani se po si shk... a kupton nuk bën. Të shpjegoj që mos kesh me më pyet fare, vetëm po me e kuptu historinë që ka ndodhur rastin e avionit, më sa. Ça ndodh? Hyp në avion vllai në Athinë për Mynih. Sa ti po është lexon mesazhe do me qeshë. Nga Durrësi thonë ta komentu. Po nuk e ke. Rob e di se s'ka s'ke faj. S'ke faj. Ja, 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 po janë shumë intriganta por thotë nga Durrësi s'ka avion. I ke i ke po i ke se i ke bot ti. Po në ina s'ka hip në. E, këtu ke unë nuk jam të tillë, a kupton? Se është po, sikur janë intriganta apo, këta janë janë intriganta. Po vini me ty unë, vin gjithë intriganta dhe mu këte, a po, kupton? Po, po këta janë intriganta, apo, mos bani intriga jo. Ah, okej, hipe në Durrës, në avion? Hipa, jo në avion Durrës, o vlla. Okej. Okej, hipe në Athinë, se në Durrës Hipa në Athinë, vlla tani. Edhe hmm. duke ecë avioni, ishte avion kështu Lufthansa, këto kompani Lufthansa. Domethënë ishte çu avioni tu flutura apo ishte tu ecë? Ore, e, ishte ecë ai. Tu fluturu. Ishte ecë ai. Edhe Gjone. Po nuk ecë avioni, jo kush se nuk ka lop. Po ecën në avioni, ecën në ajër. Po të Po shak lopa ec, mirë. Tani, ma po krahasime, po po dëgjoj. Okej, nëse fluturon avioni, po. Ecën, ecën avioni. Ecën vlla, du ta them si du unë. Ti thu fluturon. Unë them po, ecën. Po, po s'ka kam avioni apo. Po ka re vlla kra. Ecën. Mirë, okej. Ecën. Okej, ishte tu ecë avioni. Në vi, kështu, e kupton? Horizontale. Tani, apo mos kalojmë tema tjera tani. Okej. Ni, më vjen një birrë mu, më vjen ajo stewardesa dhe më thotë çfarë do të pish. Kot unë them bjer një birrë, desha me u trullos pak. Po. Po. Edhe e ktheja dy herë birrën në Aron, kur do ti kisha atë shokun të ngjitur, filloi të më trullos. Edhe se si më dha trurin unë, kap mezun, mendova tash po ik pi cigare në banjo. Po se kisha pa filmin e atij aktorit që ka bërë filme shqiptare, dhe si e ka ai aktori që e pin atje po e mbyllin ato, e mbyllin që mos bie alarmi, e mbyllin se edhe këtu jam në hotel për shembull, o Aron. Ha, filmin e po po, se pin a, e Flori. Po, Flori. Flori oficer. Edhe edhe këtu në hotel o Aron, këtu në hotel për shembull, po, në avion kishte hotel? Shife, shife këto këtu e mbyll atë unë për shembull, e mbyll që mos pse pi cigare këtu, më nuk lejohet cigare në hotel. Ah, okay, po, po pse në hotel je aty, ë? E ke iden pak a shumë besoj si janë si janë hotele që po. s'lejohet cigare. Edhe unë jam fus një cigare, se unë s'pi cigare normale, mund të pi një cigare me dredhur se halle problemet e mia personale që e pi. Edhe do thosh ti po pse marrojnë hallet se e pin. Avion, ndeza cigare unë në banjo. Edhe s'dal unë, ulem ke veni im. Ulem unë, vetëm kur vjen ajo, sir tha, you, did you smoke tha, in the bathroom, cigaret. Po kjo tha. Ç'do të thonë? Ha, bo më tani, pa, për te Po shaka. familjen s'di anglisht, jo të betohem zot. A s'di anglisht? Po shoh zotën, jo vetëm kam here, lu- everyone in the globe, for five, for free, për tri, për Vetëm për pjesë të punës, procedurës. Vetëm këtë të lojës, për zotën, veç këtë të lojës. Edhe më thot mua pive cigare edhe në banjo. Ah, okay. Unë më kishte trullos pak ajo birra, edhe ajo cigarja, edhe ula po më zinte gjumi. Se do zbrisha në Mynih, po do merrsha tranzit nesër për Milan, për Malpensa. Tani ç'ndodhi? ndodhi? Vjen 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 kjo, më thot kështu kështu. Zbë, ndaloj, më thot mu, mos bë gabim këtë anë mo. Ore them unë nuk e dija, sorry, hera e parë. Hmm. Ndalon avionin në Mynih, dal unë aty, ishte piloti, që ishte dal piloti. Oh, sorry, po, zotëri, zotëri, më thotë. Ç'a zotëri e ka tash? Ç'a zotëri është? Unë s'jam me me kollar tash, më thotë zotëri. Po, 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 ka qenë total, po ha. E, ka qenë total ai me vetën. Se Sigur. Nuk e kohë. Tani, bëjmë pak muhabet çu apo na vjen live po. Po. Edhe tani ky më thot mu kështu kështu gjobë tha mu 35 40000 euro më thotë. Edhe mos shkelësh mo në kompaninë Lufthansa në avion, er, mos shkelësh mo domethënë. E kupton ça ku dolëm ku arritëm mos mos hipësh mo në avion. O shok i thash, punë e kam unë thash unë hera parë nuk e di, o bir Sela jam. O Sela, hëre. Doli shoferi i avionit, të të njek për mrapa ty me të vu gjobë? O shok, i thash sorry, të them falni këtë anë, më boni hallall. Jo se ka në një shoku tem pa ti ka shku policia, domethënë kanë raportu te policia, kanë shku, kanë marrë kanë vu gjobë, nuk ka dalë shoferi i avionit të njek për mrapa, a din? Jo, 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 unë po dilja nga avioni. Po dilja Okej, o nga Selën, Selën e njeh Selën? Edhe Sel, Selën që rrin në Gjenevra, afër në Francë, ama afër Gjenevrës. Rob do ta njoh Selën ose do ta do kem bërë burg me Selën ose ku di unë, ka bërë burg Sela? Ban burg Sela po hapen, se kështu vetë nuk shkon. Po burg herë se Selën 2021-shën. Nuk e di. Sela po që në Gjenevra? Po nuk e di më vëlla se njoh shumë. Është i Ferizajt ky i Kosovës. O Sel, rob, nuk po të mbaj më vëlla se s'paska as foto që ta shoh më po tani. Jo, jo, nuk ka foto të veta, shumë nuk del fort nëpër rrjetet sociale. E kam shumë shok, ama thot, po, jo po. Diçka se në qoftë se nuk më njeh, duhet të kujtoj një pjesë ku ku apo e kupton. Kam ba burg me ta thot, kena ba burg bashkë thot. Je në rregull. Po mine. A je në rregull? Po kur e kena bo burgun pyete? 2021-shin. Është një djalë me kapele. Ha? Po kapele ky. Nuk dëgjova vlla. No, është është një djalë me kapele. Mirë për E kam parasysh. E po. Po ka shumë kohë, e kupton? Ka shumë kohë, unë jam aty. Ka shumë kohë, qoftë se thash s'po tallë. Jo për zotin jo Sela këtu Mr Sela ka si account. E nëse po kështu ora domethënë. Tani me çfarë më ba, kuço, a di çka kam arrit me kuptu në jetë. E kam praz, po. praz. Po, ne po, këtë jetë po bëj farë moshe tash vëlla se deri tash po bashëm shaka. Për zotin tani, e, më thuj, a, qoftë se je serioz, Jo, jo, serioz po foli, kam arrit me kuptu. Se tani vjen një, vjen, më fal, më fal, për para se të flasësh, vjen një gjë kur ta bëjmë dy muhabete si janë se po. Pra, një valla se një a din, në fund fundit do të më dhanë edhe këshillë për njerëzit, për rinin që na ndjekun. Bravo. Po ne kam arrit me kuptu një farë moshe se po dolën shi lagësh valla. Rraftë e shtëpisë tani aram. E, le. Pasha zotën është e vërtet, nuk rrejën. Kur foli po, seriozisht. Nuk bëhet më bela. Por jo, unë u lava me rroba valla dhe dola i palag tani si ma shpjego ti mua. Unë po të them o vlla, ruaj. Ore, unë ku kam hy, kam hy, kam hyrë, kam hy me rroba. Kam hy. Ku? Kam hyrë, kam hyrë në det. Nuk jam lag. Nuk je laga? Nuk jam lag. Ah, po. E ma pa doli gjumi, ishe në ëndrra, a? Jo, ore, ça ëndrra, vlla. Ça ëndrra, ku ka lidhje me ëndrrat? Më them të vërtet, realitet. Po kanë tragetu. Po kanë anije, po. Po s'ka dalë në shi, se prapë është lag. E, kush ai? Isak kush o? Kush ai? Ha që kush o? Kush është të besë me Ti e hume pak. Kujtove za se ja futa kështu. Po pra, kam hyrë me anije. Disa që s'u gjëna po kupton. Me gombon. Kam shpi, jo, po të që e lënë në praktika kësaj është në tu tu bën ato targa të senet, se shumë vonë në Itali. Okej, jo, kusho, Gjimi, të përshëndes, ishte kënaqësi. Respekt, Aron.